Krahas autostradës Titov Gostivar që është rrezikshme për qarkullim gjatë orëve të natës, pashtu në të njëjtën derexhe është edhe autostrada Titov Shkup dhe Anasjelltas. Në këtë autostradë pothuajse çdo natë regjistrohen aksidente me kafshë në rrugë. Pikë me kritike ngelet afër hyrjes në fshatin Grupçin dhe mbi kalimi për në fshatin Debërc. Këta dy pika kritika janë më të rrezikshme sepse në atë vend sipas autoriteteve policore nuk ka mburoje të mjaftueshme dhe kafshët më lehtë kanë qasje në autostradë. Policia e Tetovës njofton se këtë vit brenda 8 muajve vetëm në pjesën e autostradës Tetov-Shkup janë regjistruar 67 aksidente me pjesëmarrje edhe të kafshëve të ndryshme. Këtë vit në këtë aks rrugor kemi afër 70 aksidente, apo saktësisht 67 aksidente trafiku të shkaktuara nga dalja në rrugë e kafshëve të ndryshme shtëpiake. Sigurisht se kjo ndodh për shkak të mospasjes së mburojave të mjaftueshme përgjatë rrugës, që do të pamundësonte daljen e kafshëve në këtë rrugë. Dëmet materiale janë të mëdha për shkak se automjetet dëmtohen shumë rënd, deklaroi Marian Josifovski, zëdhënës i sektorit për punë të brendshme në Tetov. Në krahasim me vitet e kaluara, këtë vit ka patur edhe viktima gjatë këtyre aksidenteve. Pikërisht në fillim të vitit afër Gostivarit në një aksident me kuaj humbi jetën një grua nga Tetova dhe një vajzë u lënduar rënd. Këtë vit pasojat janë më të rënda sepse kemi edhe viktimë në aksidente trafiku me kafshët. Bëhet fjalë për aksidentin afër Gostivarit në muajin prill. Në ndërkohë, këto llojet e aksidenteve janë në rritje kurse në autostradën Gostivar Tetov Shkup. Gjithsej, në vit kemi nga 120 aksidente të këtilla. Rreth 90% prej tyre janë shkaktuar nga ana e qenve ndacak. Pjesa dërmuese nga grupçimi deri në Zherovjan, pjesa dërmuese aksidenteve të vitit të kaluar, ndërkohë që janë shkaktuar dëme të mëdha materiale, tekson zëdhënësi i sektorit për punë të brendshme të Tetov, Marian Josipovski.